Do të shkojmë drejt për së drejti tek cirku, sepse ka mbritur përmbarimi për çmontimin e çadrës në mes një shfaqje në prezencë edhe të fëmijëve. Kam Leon Tinanikën lidhje të drejtë për drejtë për të parë se çfarë po ndodh. Leo, të përshëndes, çfarë po ndodh? Ishin lajmëruar, nuk ishin lajmëruar për mbritjen e përmbarimit? Përshëndetje Juli. Sigurisht që ishte lajmëruar, drejtuesit e cirkut kombëtar ishin lajmëruar që përmbarimi do të mbërrinte sot pasi ka një vendim të gjykatës të formës së prerë ku I gjithë truali I çadrës dhe ambienteve të cirkut kombëtar tashmë nuk është në pronësinë më të Ministrisë së Kulturës, por të UFO-SHPK. Prandaj ato ishin lajmëruar që përmbarimi do vinte sot për të çmontuar, për të zbatuar këtë vendim gjykate. Artistët kishin menduar që të bënin në formë proteste një shfaqje në ambientet e arenës, ku unë I kam dhe artistët pas meje, pas krave të mi në këtë moment e kam baruar shfaqje, kishte prezencë dhe të fëmijëve, por drejtuesit artistik u treguan të kujdesshëm, ku nga ana tjetër, meqense kishte prezencë të policisë, I larguan pa marrë vesh fëmijët e vegjël të cilët përshijonin performancat artistike, për të dalë nga shfaqja pa mbaruar. Ndërkohë që shfaqja u zhvillua deri në fund me numra të ndryshëm të artistëve që themi janë legjendë në cirkun kombëtar, por gjithashtu edhe artistëve të rinj. Artistët nga ana tjetër kërkojnë një vendim, qoftë të Këshillit të Ministrave apo edhe të Ministrisë së Kulturës, që ku do shkojë edhe në qoftë se ky do zbatohet, pasi deri më tani përfaqësuesit e Ministrisë së Kulturës, të cilët ishin prezent, pra dhe drejtori I politikave kulturore gjithëndoj, ndodhet aktualisht në një takim me përmbaruesit dhe drejtorin Ilirian Gjini, nuk ka një përgjigje zyrtare se në qoftë se do të zbatohej sot çmontimi I çadrës, ku do shkojnë artistët e cirkut dhe vetë çadra ku do instalohej. Për këtë ne na dha një përgjigje që janë duke negociuar me Bashkinë e Tiranës për gjetje një trualli. Ndërkohë që unë pas krave të mi do I drejtohem edhe njërit që është edhe kryetari I shoqatës së cirkut, Julian Kazazi, I sindikatës së artistëve. Julian, të përshëndes, jemi përballë një fakti të kryer, tashmë sot do ishte çmontuar çadra. Keni ju një përgjigje zyrtare nga Ministria e Kulturës se çfarë do bëhet me cirkun? Nga ana e Ministrisë së Kulturës aktualisht nuk kemi asnjë lloj përgjigje se çfarë do ndodhi me cirkun kombëtar. Do qëndrojmë këtu apo do lëvizim diku tjetër. Kemi bërë ne si sindikat kemi bërë 3 kërkesa Ministrisë së Kulturës, ku I kërkojmë zhvendosjen e aktivitetit cirkut diku tjetër, zhvendosjen e çadrës në një trual tjetër momentalisht dhe bërjen e cirkut rikomtar. Domethënë një vendim që është marrë nga Ministria e Kulturës më herët, ka qenë një plan ndërtimi I cirkut kombëtar, ka qenë një projekt gjithëmbrat që u lan heshtje dhe ne jemi sot përballë këtyre problemeve. Megjithatë ka dhe përfaqësues të Ministrisë së Kulturës që ishte gjetëndoj, I cili tha që po negocohet për një trual dhe nga ana tjetër nuk po hiqet dorë sërish edhe në betejën ligjore. Ju kanë vënë në dienik të këtyre dy fakte, megjithëse është duke u zhvilluar aktualisht edhe një takim me dyer të mbyllura dhe pa prezencën e medias mes drejtuesve, përmbaruesit dhe përfaqësuesit të Ministrisë së Kulturës. Ne ende nuk kemi, ne jemi ndjeni në lidhe me procedurat ligjore, por përsa kohë ne jemi parë një fakti që kemi një vendim formës për gjykatën administrative Tiranë dhe një njoftim të zyres përmbarimi që sot në orën 11 ata janë prezent këtu këne për ulljen e çadrës cirkut. Para një vendimi formës prerë nuk mund të gënjemi dot nga një fjalë goje. Ne presim një vendim nga ana e Ministrisë së Kulturës se çfarë do ndodhi me cirkun kombëtar dhe për të vazhduar aktivitetin ton normalisht. Është dhe Reshat Ibrahimi që është kryetari, le të themi, sindikatës së artistëve, që është në krah të artistëve të cirkut, i cili dhe ai do t'ja përëndësimin e ty. Është të dhimshme prapë kjo situatë. Në 2017 u përballa me zyrën e përmbarimit, mas 4 vjetë që përsëri për e një të gjendje, që do të thotë, zyrën e përmbarimit ka sill një optimi këtu, në lidhe me ulljen e çadrës. Ne kemi bërë, si që thadhe kryetari Tiranës I cirkut, kemi bërë disa kërkesë në lidhe me dhe ne kërkim një gjë shumë të thjeshtë, I themi edhes. Qojni çadrën e cirkut ku të doni. Mjafton që cirku të vazhdoj punën, artistët të ushqen, punonjësit këtu të marrin rrugët dhe nuk do të përdorim në asnjë mënyrë jo. Që me këtë rastin ulës çadrës, artistët të përfundojnë rrugët. Kjo s'ka përndodhur ta dini. Sepse ky problemi I çadrës cirkut na është bërë gangren prej 10 vjetësh. Dhe nuk ka dash qeverit që vjen në shkrim në lidhje për të stabilizuar një herë mirë nga anë ligjore këtë problem shumë të rëndësishëm. Faleminderit. Juli, unë kam edhe një për legjendave të cirkut këtu pranë meje, që është Fitnete Duro. Fitnete, të përshëndes. Si e ke përjetuar këtë fakt? Ju jeni ndër ata të cilët
prej vitesh jeni në arenën e cirkut, ku stërvisni dhe prej zatë? Po, dhe akoma vazhdoj, por këto i thënë shumë mirë që janë marë kryetari sindikatave, unë duhet ta lidh me dy fjalë. Më vjen keq për artistët, ajsa imi, artist 27, por më vjen shumë keq për spektatorin që është mësuar çdo javë që vjen dhe duart roket cirkun. Gjithsesi, një godinë tjetër, po ta kemi, nuk është ndonjë problem. Mjafton që ne të kemi godinën dhe të stërvitemi. Të pash dhe në momentin kur ishin fëmijët prezenc në arenë, që ishte e përlodhur dhe ishte shumë e kujdesshme që të dilnin pa parë prezencën e policisë. Si e përjetova atë çast? Po, sepse unë edhe punoj me fëmijët dhe i dua shumë, dhe mua më shumë do më mungoj duartrokitja e fëmijëve sesa kjo. E kupton? Të falenderoj. Leo, paka shumë këto ja, kjo është situata. Kjo është ajo që vendos. Po. Mirë, Leo, më thuaj diçka, të lutem, sepse kjo çështja e çadrës cirkut ka vite e vite, 10 vjet sa ti, nëse kujtohem mirë, kam shumë se 10 vjet që tentohet të zhvendoset që aty. Jo, që në 2012. Po. Ndërkohë që më herët që ka patur sërish tratativa për të zhvendosur që aty, është folur edhe për mundësinë e shkrirjes së cirkut kombëtar. Pra që të sqarojmë dhe të jemi pak qartë për publikun. Sot tentohet të çmontohet çadra, nuk u thuhet se ku do shkojnë artistët dhe ku do vijojë cirku, ndërkohë këta janë artistë që paguhen apo jo, sepse janë të gjithë janë me rrog aty. Pra çfarë ndodh apo shkohet realisht drejt zhbërjes së cirkut kombëtar? Ke njoftime për këto ose ke indicie për këto? Dhe përgjigjet drejt për drejt bashkia apo vazhdon përgjigjet ministria? Ministria e Kulturës, sepse është cirk kombëtar, dhe të paktën që nga viti 2012, ky cirk është në varësinë e Ministrisë së Kulturës, dhe në kontakte që unë kam patur, qoftë me drejtuesit e Ministrisë, qoftë edhe me gjetëndojnë, i cili është prezent aktualisht në çadrën e cirkut, i është bërë dhe pyetja për cila do jetë, le të themi, cili do jetë fati i cirkut, sepse cirku në këtë rast i bie të jetë në rrugë, pra nuk ka një vendollje ende. Ata nuk japin një përgjigje të tipit të tillë, pra nuk ka një plan B se çfarë do bëhet me çmontimin e çadrës, ku do shkojnë. Thonë që janë në tratativa, por nuk ka një vendim të prerë nga Ministria e Kulturës në lidhje me këtë fakt që ne po diskutojmë. Dhe kjo i len aludans, le të themi, qoftë artistëve, qoftë edhe ne, që mund të ketë edhe një plan të cilët artistët i trëmbën shumë, që është shkrirja e cirkut kombëtar. Ndaj ata kërkojnë qoftë edhe nga Këshilli i Ministrave një përgjigje se cili do jetë fati i tyre i nesër. Pra në qoftë se ato do largohen sot, ato nuk kërkojnë që të rrinë me domos në qoftë se kjo betejë ligjore ka mbaruar, po kërkojnë një vend ku të stërviten dhe ku të japin shfaqjet e tyre. Kjo ende nuk ka ardhur një përgjigje e prerë nga Ministria e Kulturës, përveç përgjigjes që jemi në tratativa. Ndërkohë që ka patur edhe disa opsione të mëhershme, ka qenë po. Po, vazhdo. Ku mendova se mbarove, po të dëgjoj. Cili është fakti? Mund ta vazhdoj që është që mund të zhvendosej cirku kombëtar, mund të zhvendosej në ambientet ku ishte një trual i planifikuar për ndërtimin tek liçeni. Sipas, le të themi, sindikatës së cirkut kombëtar, ky trual tashmë është dhënë me qira nga Bashkia e Tiranës diku tjetër, ndaj Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Kulturës së bashku po negocojnë për gjetur një trual tjetër. Derim tani jemi në këtë lloj përgjigje. Dhe si pas vendimit të gjykatës, cirku kombëtar, ose më sakt Ministria e Kulturës, i detyrohet pronarit ligjor i cili ka fituar të drejtën mbi pronën rreth 700 milion lek. E kuptoj. Kjo është situata që të shojmë ka mbetur më trual në Tiranë. Të shojmë ka mbetur më trual në Tiranë ku mund stabilizohet cirku në rast se do të ketë një stabilizim të tillë sepse cirku nuk mund të jetë në periferi normalisht, sakoj që atje shkojnë fëmijët kryesisht për të parë shfaqjet. Kjo mbetet për të parë, Juli të theksoj dhe një gjë të fundit, pasi aktualisht vazhdon ende takimi, por pritet që edhe në qoftë se mund të jetë vetëm një shtyrje në kohë, me javë ose një muaj, por tashmë vendimi i gjykatës do të zbatohet në raport me cirkun kombëtar. Kjo pritet për dalë pas takimit që kanë palët në zyrën e drejtorit i Lironi. Faleminderit Leo, të falenderoj edhe për këtë raportim, për atë çfarë po ndodh tek cirku kombëtar. Një histori e stërgjatur me vite e vite me radhë, shpresojmë që të ketë një zgjidhje për këtë artist dhe për gjithë fëmijët që kanë dëshirë të shkojnë dhe të shohin cirk.